A ka rregulla të agjerimit që kanë të bëjnë me fëmijët? Duhet të tregojmë interesim për rregullat e fesë në përgjithësi. Ti mësoj fëmijët, prindërit i mësojnë në shtëpi, do të kemi kulturën e leximit të librave në shtëpi, të ndjekjes së mësimeve në shtëpi, thirrjes së hoxhallarëve dhe dietarëve në shtëpi, sahabët thirrnin profetin në shtëpitë e tyre. Ka bereqet, ka mirësi, unë e Muhamet që në Veçli. Kur familjen tonë thirreshin hoxhallar të krahinës, vendeve ndryshme. Madje ka pasur edhe një hoxh nga ftonin një hoxh nga një qytet tjetër, nga Durrësi, lindë në familjen tonë. Ka pas ndikim. Që duhet, përpjekja duhet të mësojmë fëmijëve fen, t'i çojmë në xhami, ku mësojnë rregullat e fesë. Në lidhje me agjërimin ka rregulla të veçantë për agjërimin. Po përmendu për shembull çështjen e agjërimit të vajzës. Vajza për shembull mund të hyjë në moshë pjekurie, mund të vijë cikli menstrual. Dhe nëse ajo nuk i di rregullat, ajo mund të vazhdojë domethënë agjërimin, ndërkohë që nuk i lejohet gjatë asaj periudhe, gjatë ditëve të ciklit menstrual. Për shembull, ndoshta vajza kur bëhet 13, 14 vjeç, mund të vijë cikli menstrual. Nëse ajo nuk e di këtë rregull, ajo agjiron këto ditë, ndërkohë që nuk i lejohet të agjironte. Agjërimi këtyre ditëve nuk i quhet. Dhe i vjen zor të thotë prindërve për shembull. Dhe mundet mos i bëj kaza, ajo duhet që këto ditë duhet t'i agjëroj pas Ramazanit. Pra janë ca rregulla, janë ca çështje që duhet i kemi parasysh.